Ministria e Shëndecis duron statusin rajonal spitalit të Gjirokastrës me njëherë pas miratimit të strukturës përfundimtare të shërbimin spitalor. Marja këti titulli do të cilë përfitime më shumë në investime e krasuar me dy spitalit e tjera, atët të të pelenës dhe përmetit. Në të dy këto spitalit do tjepet vetëm dhima e parë për rastet urgjente, ndërsa kurimi do të bëhet në Gjirokastrë. Me gjithë dhënjën e këti titullin në spital mungojnë ende shumë gjëra ndaj si pas drejtuesve të ti, edhe njërzet nuk mund të pretendojnë që a i të jeti përsosur. I krasuar me vitet e më pashme, shërbimi është përmirësuar, por në disa reparte, si në salën e operacioneve, ndihit nevoja e aparaturave, por edhe i lachet në mjaftraste e blihen nga vetë qytetarët. Problemet jo të vogla që po pokalon superstruktura e shëqëris tonë, ndihit mjaftë mirë edhe në spitale, nda i zduen këto dhe duhet kërkuar perfektja. Me gjitha të në këtë spital po bojnë përpjekje për lidhje me disë spitalit të janinës dhe i gjirokastrës për përmirësimin e mëtishëm të, të shërbimit spitalorë.